Asamblesë të televizijës vetëvendosje të njëjtën do të jenë prezent në seancën e Kuvendit Komunal të Prishtinës për ta votuar bartjen e mjeteve nga viti 2024 në vitin 2025, kur në stilin e një banditeske bërteste qitipare. Deklarata e Abdixhikut ka qenë e rrejshme. Asamblesë të televizijës vetëvendosje të njëjtën do të jenë prezent në seancën e Kuvendit Komunal të Prishtinës për ta votuar bartjen e mjeteve nga viti 2024 në vitin 2025. Tashmë ai ka filluar të bëj shfaqje teatrale, siç ishin ato sot që i pam në mesin e protestuesve, në mesin e punëtorëve trafikut urban, kur në stilin e një banditeske bërteste qitipare, sepse tashmë ai e ka kuptuar që edhe punëtorët e trafikut urban e kanë kuptuar ku është adresa e dështimit ndërmarrjes tyre, ku është adresa e vonesës së pagave të tyre, dhe për këtë arsye dhe janë mbledhur sot aty, ku është vendi, te komuna e Prishtinës, para zyrës së kryetarit Përparim Rama. Duhet të thënë se këto skena teatrale të Përparim Ramës janë shfaqjet e tij, sepse me bindje të plotë them që zoti Rama nuk ka kurfar empatie ndaj punëtorëve dhe ndaj qytetarëve të Prishtinës.